Asom që e fitore. Fitore am shioj shumë. Na jemi tifoz dhe na, për neve fitoria është me knatësia ma e modhe. Naturisht, nësë ajo fitoria më bështetet dhe me një loj të mirë, ajo e bon gjithë shka edhe ma të bukur, ma të kanëshme. Me gjitha te tereni i pështire ka bështërsu lojnë e bukur, edhe aty s'ka pas lojtë bukur edhe me pazasht edhe me lujtë Messi, Ronaldo s'kishin mujtë me bona e lojtë bukur, po ajo që ka qenë interesant për mu, ka qenë një angazhim i jashtëzakonshëm, një farë angazhimi me pasion, që se kumë po mëti të këmëtarja jonë, për mu ka qenë, për mëne, befasishme, për e mirë pritur, edhe një kosisht e mirë pritur, për edhe me një keqardje, pëse kështu s'kena lujtë prit filimit. Kjo ndodhë gjithmonë, në për kualifikuset ndryshme. Prej filim po, e vërtet që ka ndodhë dhe në kalumen, po për shumë, po të kishen kjo, se s'po flasë për talentin, po flasë për angazhimin e se cilit individualisht, më rana grupit, i cili është pa më ramë, edhe po them të kishim mujtë kështu në se cilin ndeshje, unë mendoj që rezultatet kishim qenë ndryshe në favor tonin. E pëse s'ka qenë ashtu, e pëse ka qenë më ramë kështu, mund tjetë teme debatës sëtë, po gjithësësi... Po, të zgjerojme... Po gjithësësi, dhe me thonë, si rezultat, jam i knaqë. Mirë. Për juve, zëti tova, ose ndoshta mund ndërlidhemi me atë aspektin që ka pas edhe zërë ambrëm që ndoshta mungesa e mos angazhimit kombëtarës të Izraelit, në asolli këtë rezultat pozitiv, apo ishte ana pozitive e jona? Definitivisht, kombëtare e Kosovës dhe ka pas një loj shumë të mirë, në shumë rëllë sukses një dedikojmë dikujt edhe nuk ja pranëm sukses, po me gjithat unë me dojë që është merit e selektorit Primož Glija, i cili në lojtë e fundit është të tregu që më të vërtet dime menagju dhe dime dhe ishë komptorin shumë mirë. E këtë që ma e modhe, me dojë se këtë e angazhimi futbolistëve të komptorës Kosovës edhe këtë e lojë e mirë ka arronë në njëje e kushteve që jenë ofru për zhvillimin e kësoj ndeshës, që duhet jetë debat diskutimi, në duhet jemi kritik edhe ndaj Federatës Kosovës, edhe ndaj Komunës Prishtinës, të cilit i abortin për gjithësin, herë të njëra pol, herë të pol atjetër, po me gjithatë, ne si Shikusa, për ne si Kosovë, për tërpromi, për arsio se këto video, kjo fush, për bëtë virale në gjithë botën, ne s'po mundëmi me menagju një fush, i lezova komunikaten e Federatës Kosovës, ishte qesharoke. Dhatë se ne kemi morë gjendjen, na gjendje kemi morë fushën menagjem, njeve na kushton kaqë, për tja nuk e ki di që të kushton kaqë, ja nuk e ke di që du të me menagju, masë ne Komuna Prishtinë dhe me deklarat një tjetër dhe se Federata